Një ditë pas vrasjes së tipit mafioz të ndodhur në zonën e Ishbllokut, Vision Plus bart dinamik në ngjarjes nga qyllja e kamerave të sigurisë. Këto janë pamjet e brendshme të lokalit De Niro, ndërsa viktima, Elton Çiça, qëndronte i ulur përballë derës kryesore së bashku me tre miqtë e tij. Pak sekonda përpara ekzekutimit, 36-vjeçari me origjinë nga Tepelena u pyet për identitetin e tij dhe më pas u qellua me dy plumba në kokë. Por ekspertët e krimeve të rënda në policinë e shtetit pohojnë se atentatorit i bllokua pistoleta në momentin e vrasjes së Çiçës, teksa miqtë e viktimës tentuan ta neutralizojnë vrasësin, por pa sukses. Gjithashtu ekspertiza pohon se vrasësi ishte i veshur me pantollona xhinse dhe mbante një kapele në kokë. Ndërkohë si bashkëpunëtor të atentatorit qëndronin edhe dy persona të tjerë jashtë lokalit, të cilët nuk duken qartë, pasi kamerat e sigurisë nuk i kanë të fokusuara. Miqtë e Elton Çiçës u munduan të reagojnë, madje shoku i tij i ngushtë ka nxjerrë armën që mbante pa leje viktima në çantë, por atentatori mundi të largohej qetësisht, duke rritur dyshimin se ky i fundit ishte një vrasës me pagesë. Me njerë pas ekzekutimit, mafioz autorit u larguan dhe përmjet palateve të cilat ndodhen pas stadiumit Dinamo. Rreth 15 persona u morën pyetje në policinë e kryeqytetit, por deri në këtë fazë të hetimeve, ngjarja dyshohet se ka ndodhur për larje hesapesh. Sa u takon motiveve të krimit, ekspertët dyshojnë se bëhet fjalë për akmarje, pasi 36-vjeçari Çiça dyshohet se vrau njëri nga grabicit, i cili dhunoi prindrit e tij në Tepelen. Ndërkohë burimet policisë konfirmojnë se në polici është shoqëruar Ervis Imeri.